të respektuar shikues të televizionit Dili dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë. Në vigjilje të qëndresës heroike të Tahir dhe Nebihes në Prekaz, me 13 maj të vitit 1981, sot për një bised kemi ftuar një familjar, aso kohë 12 vjeqar, zotrin Ilir Meha, djal i dëshmorit të kombit Beqil Meha, nip i Tahirit i Nebihut e të tjerve. Mirësejt i lirë në studion e të vëdilit dhe para dëgjuzve të Radis Kosova e lirë. Mirësejt gjetëm, përshëndetje për gjithë të dëshikuset, të lizohet dilit, përshëndetje për ftesën. Po, Lirë, ju këni qenë relativisht i ri në atë kohë, me gjithë atë në atë kohë moshtë dhe këni qenë ma atë me në gjithë shka qdo detalë, se ma vonë njëri sa ma shumë të jetoj, trurin bërësa sa informacione, por ato të mirisë, ato mbesin gjithmonë kujtesë. Si ju kujtohet e ko, si ju kujtohet, në fillim se bërë një ndërgjyrje tjetër, në fillim në tërgo ku e ke krye shkollimin, dhe a ke vazhduar më vonë, pas të e këthe jemi të bisedën familje. Faleminderit, shkollën fillore, kom krye në Prekazin e Poshtëm. Ka qenë 8 vjeqare? 8 vjeqare, 5 vjeqare, pas të e ka vazhduar në Prekaz tepër, 8 vjeqare. Pas të e kom kryu në mesme në Shkëndëraj dhe tash më vonë, para 5 viteve, kom diplomua në Fakultetin Foma në Mitrovic, në drejtimi ekonomik. Realist punoni në... Punoj në postën e Shkëndërajt, për momentin e ndë kryu punën e postirit, lider shpërndars, mirja kalojmë, punojmë nga pak, edhe ka shpija, mërëm e me bëdo. Doka, veprëmëtari tjera, i dare për familje, zakonisht. Mirë, aso kohë pas demonstratëve të vitit 1989, ndërkohë faktikisht dhe në kohë demonstratëve të hirive që ishte ilegalisht, ndishte pushteti dhe aje jeton të ilegalisht, po pas demonstratëve u vendosë përfundimisht në shpi. Si kujtohet e kohë për moshet që këni pas, vetë ju e pasaj për mes kujtimeve të babajt, nanës e tjerve? Po në atë kone, po nëmra isha 12 vite, isha fëmi, fëmija zakonisht ma në menë shumë sene, ma shumë e menë të kalumën si fëmi, së hetarti që kom bi 50 vjeqë, dhe ishte e kuha demonstratave, kur kërkoshin studentet, qytetarët, Kosova, Republikë, kushtetut, jam e hatër, jam e luftë. Gjëgjaj me 28 mars, në vitit të dhejtë, në Skënderaj, në tentim për ta zënë policia, për ta arrestua, për mbajtje për leja dhe si kundërshtar, çdo herë i regjimit shekullor serb, edhe si që njëftë, si me traditë familjare, patriotike, se gjyshi të herë me jesë ka qenë luftar e zënë Bejt Galicis, në babaj të hirit në bijë ka qenë bashkë luftar e Shëpën Pëllurës, Gjëgjajti Mehmeti, ka qenë burgos politik, vlajt Tahirit Beqiri, përkësisht prindim, ka qenë burgos politik dy vjetë në qëllën dënje me vujtir në burgin e Golletokit. Edhe javë unë ashtu të them zulumin për ta zot Tahirin edhe për ta qarmatos. I dalin Skënderaj edhe ndalojnë, se të kemë urnesin me të marë Tahirin, nuk i përgjigjet, dhe të në gjopë unë me ju e s'kom. E atë shkëmbejnë pluma mes Tahirit edhe policijës, plagosët Tahirit edhe tërhiqet. Një herët i në gjunë dhe policinë, plagosët edhe një policë, pas ta i vazhdo në fshatin Qoprel. Baba me në babgjyshin binë kontakt me ta, i qojnë i laqe, i shërhojt vara, edhe ka qëndru 6 muaj në për male, në për shuk të besës, në për miq Jarana, ku ka pas besë. Përfundimisht, mas 6 muajve, erdhë në shtepi, edhe vendas në kullë, unë e tha i gjallë në udorzona. Pas ta i qëshin njerës të pushtetit, i vishin babgjyshit, të regon të baba Beqiri, që vetëm me dorzu e armen edhe më dorzu të ahiri
gjo s'ka ndohë, edhe s'do të vazhdojnë me ndohë kur gjo. Veç më rahatua kjo punë. Mirë po babgjyshi kishtë e thënë që unë e djallë për me dërzu nuk kom. Edhe po desha unë, aj nuk dërzuat. Mos e ngusni, asaj nuk e ngutë. Kështu që zhvilluan demonstratat edhe mas kësajnej, masi që këshin orë një sitë speciali për gjitha viseve të Jugoslavijës, se Jugoslavija përbën këpër 6 republika dhe 2 krajina dhe, këshin lanë 13 majnë për ta festuar se triumf, policijës. Ishte ditën e policijës të Jugoslavijës, ishte ditë e policijës. Po, ditë e policijës. Edhe natën e 13 majt, erdhe kujnë dikon në ora njët natës. E nana ime, qama, u qonë të heret, para 5-ve se bajt, me akim ditës. Edhe kur delë për jashna, i shef kolla vlinje, si hije, si krenat njerëzve, edhe të lenat e qenve nuk pushojshin. Kujtuot shumir kur hyni brenda, edhe i tha babajt, Beqir, thavallohi qatë të kula, thajon të lishëm, thajon do si hije, si krejna, po duken. Baba po gjithështu, thajon me gjitha, e pak se në rëthegu të hijen, edhe sot po kalë ka luftë. Tyku ka ura 6 mëngjesit, u dëgjushin në zera që e thyrshin me megafon. Që të e përdozim, natërështë. Ta hermeja, dush më dërzu, mi po Tahiri nuk i përgjegja sa di dërzimi, ka qenë një vendosun, ka qenë shumë trim, ka qenë shumë i matun, ka qenë shumë i dashtun për fmi, për familje, për gjithë. Lutit e policijës kanë zgjatë që nga ura 6 të ura në 10 ditës. Ditës? Po, para 10 ditës erdhë motra ti Shefkia me Habib Shalin edhe me Janoz Shalin. Ku të Janozi, Tahiri kështë të qëndruar në legalitet për mi 3 javdit. Edhe mas 3 javdit e mas i që del Tahiri për atuit, familjen e Janoz Shalës erthekujnë policia me mëngjes, edhe duj për ti të ke maj, Tahir mejen, ka qakin, a i kështë qenë një njëri bujar, një njëri trim, një njëri vorfun, me shumë fmi, këlla vla. Tha që farë, dhe të në qëshë maj, ka qakin, unë s'po këmë buk për familje, dhe të më të fmi kam, po. Dhe të jore ke majtë edhe hinë bastisë në sajtë dhe kontrollojnë, nuk gjojnë asë gjë, një polici shkonë, sytë në tavanë, ishe kapakin, dhe të qurët dhe të atje në tavanë e ke majtë. Ku ki shkallën, që atje o shkalla, shkojnë e morën policia dhe hypin në tavanë. Edhe gjojnë që bapat e duhanit, faktikisht që kishë pita hiri, edhe im ledhe në kush drypin poshtë, i bartasin plakit, dhe të qyshë, dhe të se kemë majtë ka qakën, qërë dhe të ta e rëmenë, ku kemë majtë. Jo, bërë, dhe të në kam fmi ka la blak, djemë, shumë, dhe të një djallë dhe të ma pitinës dhonin, edhe kamon që dhe të haj që ka pjesë qëfarë, me qatë fjalli jahu, edhe e cimë policia. Kështu që ja ditë, dhe me thonë ditën e luftimit 13 majtë, erdhen ata, për vizit të në bia të ahiri. Mi, për faktikisht, kërë shojnë policien edhe të rrëdhekun 4 rënd, vinë livadheve dhe shpia poshtë aty, kërë kemi pasna, edhe sajnë mi falë me ta qëshjesi e shërë këni punt, atëherë janë i qitnet e policijës, e të ahiri, e në bia. Baba vetë më silke, edhe për mundimit e kryt e kryt, nuk po ka me qka me ndihmu, se faktikisht pushkën e në bitë, kur ishin nda me babën, kanë qenë dy mazerka. Njëra ka qenë për Tahin, tjetër për Beqin, mi faktikisht baba e këshlonë, plakit në bitë. Edhe po e thërë taj Januzi dha Beqë, edhe me pasa se sonë bëgjonë, që sa rëthekimi, sa forzat, tha, ata dhe të bojnë nga heretin, që një të ahirin, edhe familje juve, brez mas brezi, tha, ata dhe të qëndrojnë. E ka qenë një luft e rrep, dikun në 15 minuta, qitje për të ahirit, për nebit, për policijës, që dike që më dohen luft. Atër ka fillu një pauzë shkurt,
musafirët murën izë, dhe po shkujmë nëse nuk dije që ka ndohë matutje. Janë largu kanë hecë, janë uzi, Halla Shefki, edhe Habib Shala. Kanë dalë i valë, kanë gjitë malër për pjetë pi, lagjës Vilju. Atëherë kemi pa fëmijën që kanë dalë pi, Kullës. Faktikisht, këshin harru vajzën e vogël në djebë salën. Më këthi me marrë për policijës, ma në kështë ba. Në dhëmë anë a shkollës që ka qenë, dhe me thonë, kjo ishte kulla e vjetër. Në dhëmë anë a shkollës ka qëndruhe në biji, babgjyshi me vajzën e mataj. Edhe kur ishe në biji që dulën familja, për frike që për futën policija me në taj edhe 50 në gjallë, del në bio dhe vret në policë. Faktikisht plegosë dhe për policijës, mirë po ja arrim më futë në kullë. Vajzës e kishtë e paston, ikë papë mas grave. Vajzë a kamra për në borit, atër policija e gjujnë, kishtë e qenë ministetet borëve vesh, edhe merë plume vajzën kukë dhe kalanën për te. Aja plegosë më atë e sunët me vazhdu, në futët më në hamborë, edhe në presek të hamborët ka qëndru dhe që ka përfundu luftë. Mas hymjes në bijë në kullë, unë dhe gjëke zanit a jetë, të e bërti të shive, që në të bëti shkines, kënë një mejtë cërket kam një faru, faktikisht, ata në bëshin zanve që të shenë përfostime tjera shtesë me të këvokë. Diko ka ura 3 ditës, ka në arë tankësët, ka arë dhe helikopteri. Ashtjela dhe helikopteri për mjetë? Ashtjela dhe helikopteri, dhe bajket plegosën e gramë, po me helikopterin bajket. Edhe tankë e kryesori vendosë për balë kullës. Tankë e rëke kullën ka 2 orë për ndëprej edhe zakonisht e rëke 2 qoshet të kullës. Po për me rënua, fjollën, që është baza e... Për me përshko më të lezë, në pas 2 ure, unë arke tankësi, veç ko krisë ke pushka të ajitë, kap ku. Se ha qëtë këne ndishëm që pushka të ajitë, është e ka pasë ma zekën me 2 sotë. Edhe se ha qëtë ke vrajke. Ata ma shënë i bësh me të kjo boki që gjallë të hiri, hala për vret, hala vazhdanë shënë tja rëshin kullën. Dyko të i nërë të më bramje zvonë, ofër 11 ora, të e po që i gjallë nuk po dërzohë të hiri edhe nuk po mëne vrasin. Edhe nuk ju bindë urnave policore speciale, tonë si bjen kullës, e rënon balinë për para, të hiri këtësen mi tonës, ja gjuni bu më tankësit, dhe forma tankës në e mjë gjatë a shkjede, pi tankësit këtë në avli, pi avli e në tukë, edhe të gjutë me revullet 16 herë, edhe të vrapo aras të poshë nër kullë, pasi që kalon dëroha polici, në rejthin e tretë, vritët, bjën dëshmovë për lirin anë dhehtë. Atëherë helikopterin e pajshem që pep dritin e gjelbërt, forcat e shumëta, policijës, edhe në botës të tjarë të Kosovës, edhe tankësët u tërhaqen. Kishin pas në bitë 10 policë mra pa kullë në lomë për rrujtjën e vetë në gjarjes të kullës edhe kufoma. Nona ime, zakonisht që u që i ke herët. Nona, kjo është me rrë. Kjo është nona ime, edhe kjo kur ka ardhë nuse në ato vitet të hershme. Cilë është në bëjën bëjë gjinis? Malaj. Malaj e cilë fshat? Fshatit Qubrelit. E Qubrelit, po. Kur ka ardhë kjo nuse në vitet e nusris, mas pakoj kështë e pasë vdek vjera. Edhe në base që i vdes vjera, Tahirin atë ku kjo qenë 7 vjeqë. Motra e Tahirit, Shefkia, 4 vjeqë. Edhe nona i ka rritë të mao Tahirin edhe motrën e ti, si fëmijët e vetë. Bile të regonë të nona masramjës Tahirit, që kur filloj dhe më rritë Tahiri, i vike keqë dhe më shtëjke. E të shoski që më shtu është të komë se vladin të. Ku kemë bisedë më heret të lufta, nona qunë me në gjësë heret në mao në pesë, edhe shkon në orë në rëku. Faktikisht, ku supozohet që Tahiri kështë dhe përtu.
ku shkon aty mi ngardh, mi shpit mujës mes kushërinit, e gjon Tahirin i dhram, i kësyn marë, dhe buza ngaz, dhe mërgëmen e pokish. Pi Tahirit, faktikisht, shkon drejt e në kullë. Ku shkon të kulla, i dalin shkijet, e i thujnë beshi, beshi. Nara s'ka di që është beshi, dhe që është beshi, dhe zotë t'jo vraftë. E keni mytët, ne familje. Dhe t'jo jo se kemi mytë i familje, dhe Tahir është vra, ne bihi, dhe të vajza o plagus, dhe të kemi qunë në spital, dhe të dhe vajzën e vogull salin, dhe të kemi dërgu në spital. Dhe të dhe policijë, dhe në akardis Tahir me ja. A vytit nona 2-3 hapa, edhe kura vytit të kulla, dhe me thonë, mrenda në kull, rëjmurin, në katë prades, e kishte e pa në bion, i vran, ullur, rëjmuri, me një jargon kështë qenë një përthilën, një sahane kështë pas uj, edhe një copuk. Edhe vjen nona i tregon babën, se të kështu, kështu, kështu. Sigurisht që pa tjetër që Tahiri e ka nëmët, ose tjetër njëri gjallë, në kullë nuk ka qenë. Dyko ka ura 7 mëngjesit, erë Bislim Tahiri, hini më lana në nëdë, po drëmë, edhe u përqafë me babën, lotje për peqin që ka, baba me zi folke, se edhe ati ju nga latë këpi, mërzijes. Edhe po i thërë ta veq, ta bën gajret, ta se ata kanë bo gajret madhë. Baba jëtë të dhe vlajët, ta kanë bo gajret madhë. Me një Jugoslavitha, kanë qenë ru, e me tank, e me helikopter, e me afer 2000 trupa. Ati dush tjesh i fort. Pas të i bore varimi i Tahirit edhe i Nebijit, ku në të varim nuk u leju me marë pjesë shumë qytetarë, dy ku afer 3-4 vetë, në varimin e të Ermejes marë pjesë. Ka qenë edhe i rëthun, faktikisht edhe fshatë, dhe s'kan leju edhe me ardhjes, po edhe një pjesë nuk kanë guzut, s'ka e kuptuar. Faktikisht edhe nuk leja, ishin edhe udhorë nesa për policijës, me një numër vogël simbolik, kryu një ceremoni të juve dhe u kripune, sa që hoqja nuk ka guzu, më arë mila, kur kanë shku me marë, më dash me shku në polici, me marë lejen, për mi, pastru edhe mi, ja bo ceremoni të fetare, mi varos. A të morë pjesë basë shabani me dytë bitë, me Hamzën e Madimin, a ditë është betua dhe me shari, që luftën e juve do të vazhdojmë dhe në shlirimin përfundimtarë. Trojeve të në. Beti me majtën njërën ma madrishën. Faktikisht e vazhduhën dhe majtën dhe morën në haken e ty në shumë fish. Mas dy dite erdhen policia të dera e jonë, e morën babën Beqirin, edhe morën migjën e babës Mehmetin. Edhe i burgasën i akuzëshin se keni ndihmu Tahirin, sepse ka vra nëmërt ma policijës edhe pa ndihimin e dikujtaj që këtë namë s'ka mujt në bo. Faktikisht i majtën afër 6 mujtët, mas 6 mujtëve i lirun, sepse nuk gjetën fakte, basi që këshin bon 2-3 ekspertiza të kumba, pi kërë gjep ka qanike, pi shpiston, edhe ja e qëke shullin pushkës, edhe qëtë ke aty në dritare, e matke a ka mujt me vrabe qërmeha, shkije, me ndimut lajt, ata polisë në shkallë që ka njështë më gjitha i përpet që i ka vronë shkallë taj. Aty të këshin pas nga të rejse dhe policia me zveti, sepse shkijet edhe shenë Beqiri ka vronë, faktikisht ka dre muhaqjeri qirezit, kështë e bani ngulli aty, thët o zotë një, qërë thët 3 metra ku është huni, kanë qenë të therat në gardhe me vli, të dhe nuk ka po Beqiri që është me vronë. Edhe dullin pa fajshën për vërtetu që s'kanë pasë mundësi me ndimu. Mas 6 mujtë u lirun, njëna mbetën Beqirit e nënës qamë në vajzat pej nën mujtëve, te i në moshën 15 vjeqare, për kujdesin e tyne. Kemi qenë për ndjekun, për se gëtuun, të zullum një kohë gjatë për e misrive. Edhe njerës në shqeqonin me një sy tjetër,
pa të drejt punësimi, pa të drejt shkullimi. E kështu ka vazhdu jeta jonë, të rinë e luftën e ushtrisë që jemë talë të Kosovës. Unë përfundoja klasën e 8 dhe me qenë se isha me nota 5, kushte nuk ishëm për më shkullu, sepse jetonim në varfëritë skajshme. Sa që ka ndohë, ka mungu dhe buka. Mbaj me ndona ime moshte kusin me kalamaqë, edhe e zinte, silave që ishte afruar, edhe në kërkushim buk, të gjithishim moshtri, edhe vajzit e tajirit, edhe në 6 fëmija të beqirit, non buk, qenona, qenona, faktikisht kalamaqë u zike në qitke në tavullin, edhe që kalonje, se që ta dolin bukt, a fatë kërët bukt në kërështë. Edhe po vazhdoja në shkollën, klasën e 8, fundoja, një mësus më thotë, është hapë një konkurs në Deraj për shkollë akademike Jugoslave. Edhe si i rivë që ka qef me zoni hapë matutje, edhe po më thotë, ne lushim e topë, ma që dorën të dhe të lirësit e ma është deftesën dhe të shko dhe në komitet në Skënderaj dhe të nëshkullu është papare. Dhe të bashkë nëj pilota, nëj kapetana, nëj atëherë që shka qenë sistemi. Edhe atë shumë u zullone se nuk ishë më kushte për më shkullu. Edhe se marën e mas dy atë deftesën në shkojnë komitet, trokas, se më kumorë për këta këta ta. Dhe të po, kanë përparsitet në zonëzat e shkëllqyshëm, sa me shkëllqyshëm jam. Ja që është deftisë, e shumë mirë, tha. Po djoli mirë, tha, duhë, tha, karakteristikat. Unë dhe nuk disha që kanë karakteristikat. Tha, që ku merën karakteristikat, shko, tha, i merë, tha, në zyret vendit. Edhe vrapu në shkoj, në zyret vendit, thëmë, në zyrtarit të më pëmduhën karakteristikat për më registrua në shkollë akademike Jugoslavë. Po, thët, këtë nërë kanë qenë ato macinat e shkrimet, bëshin rakarak. Edhe mërë e shtim fletë dhe për shumë, bum, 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 e mbush i faqët, i krevë, jo dhe avullë, që tha urna. Unë edhe nuk i ledzëj fare, që ka shkru në ato. Menu që në regu krejtë, e këtë i dhe... Jo në qdo gjë, okej. Edhe i marun edhe vrapë, prapë Skënderaj. Kur shkoj, ja dhe ma ti zyrtarin komitet, edhe për i letëzën aj, edhe për i letëzën, edhe për më këqyën. Kur i përfondoj, tha jo, bre djoli mirë, tha. Ju i një shpi baliste, i një shpi redentiste, ju këni liftu me një shtet, tha në kurani ju të heqë. Pse mërë po që ako të bëja, ata kanë liftuin shku, po na fëmije, për kemë faj, në duhet më shkëllua. Më vjekesh, ta po, së shonës ta nuk. E mora dokumentat, e sa pishpije, e mërzitur. Po që atë e bësh, jita pak sa kështu. Po mirë i lirëktuin kujtimet tjetë zakonshme, të asoj kohë që nuk harrohet, dhe që gjithmonë reflekton. Pastaj jeta ka vazhduar, familja e Tahirit, familja e Beqirit, të tjirëve, dikush është shkulluar, vajzat janë martuar, si ka ndodhe, kush është përkujdes ma tepër për ata dhe si ka vazhduar jetën familja së kohë. Vitet 90, është po bimë vitet 90, shtu atë kohëne. Po ne fillum më rritë bashkë me vajzat e Tahirit, në përkujdesin e babë Beqirit dhe nënë qamës, me skamje, me punoj shumë token, më shumë do ljopë, do dhen, do kështu që itë shumë gjallë. Vajzat u rritën, mi shkullu nuk ishëm asë motra tona, pun hitë asë vajzat e Tahirit. Kjo e madhja, Zadja, kishte plagën trup, kishte me të pasoja, me traumat luftës, sepse kishte qëndru të nditën e plagosrat, plus koma e djatë, për dhe cëndëmet e kishte me të me shkullë. Kurse 4 vajzat tjera kanë qenë shnosha, edhe i fejum, i martum, ato 4 vajzat kanë djemë, vajza, po. Në herët imi
Edhe na jemi martuar me Gjirit, ne jemi tre vllazën, Naseri, Enveri, edhe unë Iliri. Kemi nën djem, dhe me nën nipa, Beqirit. Edhe emrin e Tahir Mejes, dhe atë Nebi Mejes, mbajnë dy djemët e vllaut tim Naserit. Faktikisht Tahir është ka shtëpia, i pa punë për fatkeq, pse shteti nuk po kohon një punë për familjet agatare të pastra si Loti që janë. E Nebiu është në Itali me dy vllazën e të tij, po bën sportin, po shkon me boks mirë, ka fitu dy kupa, ndërsa emrin e Emilatit e mban djali i djali të midjes, babi tim, i Zemerit, e men Lati i ri. Po, në kone e luftës u shlishtrin të atë Kosovës, në vërtet për para luftës, Beqiri ka qenë rjedha të atyre zhvillimeve, me dhe ka qenë bashkë luftar, po dhe shokja e Demjasharit, e Hamz Jasharit, qëka e kujtohet nga jo kohë, nga ato lidhet e tyre, a dinit ju, a ju të regonte dhe ju bive, apo i mbanë të mshefët ato veprime? Ba Beqiri, në vitin 92, ju bashkan gjithë komandantë legendarën, Adem Jashori. Edhe fillimisht, babi kishte kujdes, edhe kur dilke nga lagja, qitke palton automatikit që të mus i duket. Ishte aja koha hala që nuk ishte dalë, po, nuk ishte dalë në skenë, nuk ishte jashtë jemë të Kosovës, hala ishte duke vepruar ilegalisht, në njërë të fshetë, mirë po, duke hecë për para me hapa të sigurt në caqet e saja për lirinë e dhehtë. Edhe baba ishte i pa ndashëm, çdo herë, ma shumë ka flejtë, të edhe me shori, se në shpit vetë, me gjem kodrën e me... Pas që ndodhi lufta e Likoshanit, betejën e qeris të Likoshanit, baba i morë pjesë me shokë, dhe atë nivin që të ke vërënjë ose polisë të vëranë, baba me shokë, i likvideraj... Po është me 28 mars në 1998 mars... 98 mars... I likvideraj edhe ja morën armatimin. Pastaj, Adem Jashari me 4 mars, erdh edhe e morë babën, atje në bete ishin plegozur Sabit... Ladrovsi i Musaj... Sabit Gjici, Musaj Jashari, Sabit Ladrovsi... Edhe kurërët e dyrtë, me një kadet, thire o beqë, dola, tha thirë ma beqën, tha shqe me njëra, e thira baba, tha shë adim. Dullë baba, i tha babës që do në më shku mi vizitu të plegosmit. U këthy baba, tha, ke më shku dika. Anë e mirë, i në përgëdi. Unë po qëndroje me ademin, komandantin. Ishin shki parëm të para që këshin ardhë, edhe porosit e dhemi që kur të vind të tjerat, në len një edhe njeve, se jem tre vlasë. Mos ke derë ta, pa marak ta, kur të vind ta doja alo. Edhe mor babën o njëse në shkun, i vizitun fshatin tis të plegusnit, për herët mrandu, no, baba është në da, për komandantit, po, në da, në ora dytë natës, për në komandantit të dëmjësori të kullë ati. Ato e ndemi ka ju me... Edhe ka qenë edhe Osman Gjeci aty. Osman Gjeci. Sepse kishte qenë atje Osmani, në atë nahije, të zhinë, me të këthyjnë e marën edhe ato. Atë nati ka vëzit në redin në shtaku, kështu që në ura dytë natës është nda për herë të fundit. Po. I komandantit. Pas taj konkujtimet babës më atë hershme, kur vike komandantit edhe me Shari, me Hansën e me... Fadil Kodrën e Senon Kodrën e Sahit Jasharën e bënin biseda në tonë aty. Mirë po e këshin lanë që kur të rakasën e në mori të dje ku shqim, pa thirë. Ishte para natë të shtatës. Edhe me në rast të raket mori edhe plake se njët i tha atat malit. Edhe dollë baba
një prit, kishëm një dhonër aty, një sahet, shalën, edhe është dhe bugël pak me trup, baba dhe po kësejet e po i thetë sahitit, sahit, qërë tha, nëre që pak se vjen të pak, i natë, dhe kom qemet po shukë që, sa e mutra që është 2 metra, edhe tu dollë tuk ish babi. Në ata u rasa dhe me shari, me shuk, edhe tuk ish të i përshëndit ullën, u mosha të automatik, pëllot, njërës të mollit, të ushtu i stimtara që do ishën të asilën ljerin. Edhe tu i vetë baba, tu që ish me ta, ata dhe po këqyrë me zveti, për shka po që ish. Be ishtë ta bënë me nga të regu dhe neve, tha Allah për të regoj, tha, ka da i tha mi prit juve, tha i thash ti i dhongret, që në reqë pak, tha Allah Zotim ka falë qështu, e kishëm në një sanak që i palja shumë i argonë atë për mi aty, tha veç po hipi mi qatë sanak, tha dukra, dukra pak maj malë. Të një është edhe një ras tjetër lënë të ciket, se babën e mëndoj ka pak lukësi, edhe preke kur rike me shukë në odat, unë ju shërbesha me qaj. E preke lukën, e pe vetë, Hamza, tha bejsta, e qak kita, qak për dhemë, tha lukë dhe për nga së më nga bakë, tha po me qka tha për anitë, tha po i, a demë, tha e Hamza, tha unë, tha për anitë me qka një mire zotë, tha po kësë për dënë, tha po me qka, dhe po e lusë me kërë, pëse dënë, e lusë me kërë, pëse dënë, qasin gazë, kanë qenë ma i të që bëshin me zveti, pa, që në atmosferë shëqërore e forte, njëzve që në provu, besën, luftë... Ndoshin kur aja, ndoshin fuzë, kur i pa isha ta njerës që nuk po din që është frika për lirina dheut, kanë vendus me dhe jetën të gjithë. Ishte një gëzimi madhë që gjithë... Ka qënë një forës mobilizuse për krejtë edhe për rininë edhe për tjerë që kanë qënë matrisë. Faktikisht. Pasteje, pas... rëndjes Ademjasharit dhe kushtrimit që u dha pothuaj se gjithë shqiptarëve ku do ku janë, Kushtria Shtrimtare e Kosovës mori hov, u antarësuan, erdhen edhe nga Perëndimi, një pjesë e madhe që kishin armi u bashkuan pa hezitim, një pjesë tjetër nëpër qytete pritte, mendonte se lufta do të bëhet vetëm fshatra dhe ata që kanë nisur ta bojnë atje të kemë këtë rrugën tjetër, a është reflektu kjo, të ju konkretisht familje dhe në mesin të ujë shëqëror këndarja në levizjen pacifiste që priste me durim dhe në levizjen që në kishte filluar Ademjasari dhe që kishte vazhduar në vërtet e kishte filluar dhe maherë të zembejta e të erme Ademjasari po ishte në vazhë të historisë të levizjës rezistencës. A keni mendu në atë ko, a është më mirë kjo rruga e babes e Ademit apo nështë e rruga tjetër me prit, nështë në bua diçka dhe edhe të prit? Po, shi që na kemi pas ato... Ato është një qëndrimet ko ju, pjesa me modhe. Po, e kemi pas ato qëndrimet una, mi e po faktikisht në ishëm hinë atë rrugën. Po. Se faktikisht, sot fjallë apullore, ndarësën pa mish nuk. Po. Nërse edhe ka, ndarësën pa mish e është e ligë. Mi e po, ndarësën pa mish nuk ka, kështu që ishëm hinë atë rrugë, të idealit, atë rrugë, të rezistentës. Në të lejim, tjetrave, të njerëzve, që t'japin jetën, t'japin gjakën, t'japin mundën, për lirin e dhejët. Edhe kishëm prit mjaft ne, këta me fjale, me bisedime, me nuk arrijet, nuk arrijet, nuk arrijet, nuk arrijet liria, të kotë kërkon një shka me poqe, për armikut. Në forësa do të përgjithjet me forësë. Faktikisht, ne nuk kemi pas forësë në Serbisë, i po më ato që kanë qenë me atë guzimin e tyre, me një pushkë, me një lovashkë, me një rëvullë, me një bume, me një automatikë, një atë ndryshme njerës të kanë bo luftën dhe kanë bashkanë gjithë të shishti e më të atë Kosovës, edhe kanë vlerën dhe janë të ush tri shkronja tarta të shishti e më të atë Kosovës, që njëri në botë nuk mund të ullë poshtë. Sepse një popull, pa pas tanke, pa pas ështëri, pi fetë vëllënejti tinej, i ka lindë ideja, guzimi,
me dhonë jetën për liri. Pa liri nuk ka kurgju tjetër, dhe më nuk lirë kurgju tjetër. Në që sa tjera të binë, liria është në rëndë parë. E kështu, janë, kemi qenë vendosën si familje edhe... Dhe keni pasur një frymëzim të madh familje, se frymëzimi ka qenë jo vetëm prej Tahirit, po ne po e marim Tahirin që është dhe biseda kryesisht për rezistencën e tij në këtë 38 vjetor, për ka qenë dhe rezistenca e Gjyshit, e Eminit, në kohën e Azim Galicës, dhe tutje ato rezistenca tjera që ne si kemi shënimet, por që kanë ekzistu, që kanë qenë rrjet historisë dhe kanë rritur dhe ditët tona. Dhe pastaj, pas kësaj kohës, pas rënës Ademit, prekazi e përgjithsisht ato fshatrat Drenicës u vunë në rrëthim ushtarak. Dhe filloj rezistenca, fillon u kriju njësitet, u kriju më vonë batalionet, brigadat dhe luftë e ushtrisin të anë Kosovës, borë i hovë. Në atë kohë, Beqiri ishte i sistemuar në zonën operative Drenicës, në brigadën e 114 e Miladroci. Ku ju si familje ku keni qëndruar në atë kohë? Familja Mehaj dhe familje tjera. Familja Gjër Mehaj. Na ju kemi bashkan gjitë, ose ishtë jam të atë qësuës. Po, që në fillin kuptohate. Njëra të ndryshme kemi ndihmu, sene, baba ishte i kyqë një drejt për drejt. Ishte edhe Emin Lati i ri që mba në emrin. Kishte edhe të tjerë, edhe nga lagja, edhe nga fshatë edhe. Ne si familje ishëm edhe bukur kallablak, kalojshim e ashtu nga një zonë, një zonë tjetër. Me popullatën e zhvendosur, prej një vendin tjetër. Ku shifshim që është një zonë pak ma e sigurt, që është rrejtë i është rrejtë i të aftove, jemi bartë për atë i venin, këtë vend tjetër, edhe kështu që ka kalu kuha, edhe me është rrejtë i të atë Kosovës, me gjakën e delë, të lirisë, të luftetarëve, arrejti liria, që dhe në ka qenë shumë e me pritën, me kohëna e kohëna, se kanë dhe njerës dhe për parën, jetra, për liria dhe për adhej, mirë, po nuk kemi mund me arrejt të rritë e fitore. Ka pas heroj, ka pas njerës dëzatë, ka pas pushka e Haxhit Tahir dhe Babgjysh Nebiut, ishte pushka e parë, në basë luftës dytë botërore. Nga aty murën frymëzim, vizion, vedisim, frymëzim, gjithë tjertë, edhe vazhdojnë luftën me fitohen e ushtrisë lirëtare të Kosovës, u arrit liria. Në kohën, kur jemi takuar për herë të fundë me babën, me Beqirin, Beqiri ka ra 25 mars, apo? 25 mars, 1999, pasi, një ditë pasi kështë e filluar bombardimi në atës. Në atë kohë ka qenë Shubrel me sa dion. Ne kemi qenë të dajtë në fshatin Shubrel, zbashkë me familje. Edhe aty ka arën baba me qenë kodrën edhe me qatë donërën Sahit Shalit. Edhe nga ka vizitua, tha njëherë këtu është mirë, tha po, keni kujdes, në rrasë e pikon për ofenzive, familjet, tha i depërtoni në malin e Luginj, në popolla tjetër për më shpetua, nuk kanë qëndru shumë, t'i kur rrasë në urë, edhe faktikisht me vrejt, masanena i të kujtoj ke që një qere e kishtë tjetër. Aty nga kemi edhe dy vajzit të tërmes për djetë ndajve, ndëdhame, edhe i kërkoj ato, tha, veç ka 5 minuta, po hi pi të shof edhe po vazhdojmë, hi një 5 minuta të njënë dhe 5 minuta të tjetra, mirë dhe kokit, kujdes, tha liri jashtë afer. Tha sepse edhe nga ato tha, do të në ndemoj, edhe liria tha s'ka alternativë. Tha kjo veç sa s'kam rri. Tha isha Allah, kjo popull ka jetë. Ta pres lirin, tha liria erdhë. Edhe kanë këthy, do më thonë, për Akinis. Natën e 25 majt, pastaj filloj ofenziva. 25 marsit. 25 marsit, ne i depërtum familjet, atëherë, këshin kallë me shpija, me krejtë një për qërbele, rakenice, këpëllit që e fshatrat,
E ku vendosi pjesën e... Pjesën e pronit pej klinës, po, ma pej ofër Skënderaj. Edhe baba kishte qëndruar në fshatin Rakenic, me Gjemkodrin e me grupin e vetë, të që kësë, aty takojnë grupin Ashlanit, njësitin Ashlanit, dhe 10 civili, që këshin vetë nuk dishin ka mja mojtë, atëre baba e merë përsi për aty, edhe thëtune ju dëpërtoj nga zona e luftës për mi kaluë në fshatin Kotor. Ka shko natën aty dhe manë pi maleve, si del fshatin Qubrel, lagjën malej, të varezat, kishtë e ranë prit në forca sërbe, edhe në tanks, edhe në forca. U kishtë e prinje, dhe më thonë, 10 civilin në sitit Ashlanit, të asiguru të rejnën ka 100 metra, e të këthy të thonë hajnë dhe që tëse, është lirë. Për faktikisht herën e fundit, kur vazhdojnë ullëtimin dhe aty edhe takuat në forca sërbe, atëhere kërsasën aty pushtë, që është regon në gjerim e shokët e të njësit të Ashlanit që kanë qenë prezent, baba bije për atë dheje, dëshmorë, drejtë për lejtë të, lëndi gjithë dëshmorëve, pasta je gjojnë dajt aty në nesërmen, mase që të rriqin e forësat shumë ta. Po është fatë që vetëm baba ka ra dëshmorë aty, kurse të tjerët, afër 150, 20 Ashlanit edhe 10 civil, kanë shpetu pa një lindim të vogël. E gjojnë dajt aty edhe e varosin fshatin Qubrel, në varez atyne. Mas 3 mujve të një liria, mas 5 mujve të në uqi, varimi, pasaj, o bore varimi, e murëm nga aty, e ndërgum në Polas, në varezat dëshmorve, ta shtë e vonë, vitin e kalum, e kemi zhvaros nga Polasi edhe në kompleksin e marines. Aty po shonë një qetë, për lirë me dhe bashkëftarve, me gjithë dëshmorët edhe herajtirë, Kosovës. Jeta e Beqirit është një jetë e plot për lirinë, jetë me 20 vjetë, jo vetëm jeta si familjar me gjitha ato angazhime, por edhe si vllai e Bijut, si bashkëftari, komandant legjendar dhe mjashtari, i shokëve tjerë si Gjem Kodra, Ilas Kodra, saj sot tjerëve, është një ndër monumentet e rëndësishme të luftës së ushtrisë të Kosovës. Atyre u qoftë lavdi dhe gjithë tjerëve, ndërsa jeta ka vazhduar dhe vazhdon, ju pasaj pas lufte si një gjetër si familje, pse ju keni mbjetuar? Po, mbas luftës, përveç që këshëm dhëmë... Ato ishë një këthyër në fshatë, po, ishëm këthyër në fshatë, ishë ka trumë një... Babaj kishtë ra dëshmorë për linë e dheut. Ne ishim përgaditun për ata se... Po, liri pa gjak nuk ka. Vazhdum jetën, në rëgullum pak shtepin. Unë punësova në Skënderaj që aty në post, punoj shakaba. Fëmija po rritëshin, ta shti janë shkollu fëmija. Një djallë kam polis njësi speciale, një të tërponon Skënderaj si kamarier. Djallë i vogël ka kry fakultetin teknologi shqimore, kretë me dheshqe. Besoj që do të gjinit një vend për ta. Vajzën e kom martu me në Itali, ka vajzë dhe djallë. Kemi një jetë normale, jetoj mesatarisht. Natërisht. Qëka do të kishe veçuar që shtosht këtë rast, besin e këtyre fotove që i kësilë, cilët e mërmenja që do të ishte mirë që ti kemi parasysh dhe ne këtu si arkiv, për i këtyre fotove që i kësilë, qëka do të veçoni për i fotove? Apo ndoshta, po këto foto, po, do kësha vequ, këtu është përgjyshi në Biju me agjen Tahiri. Tahiri është me revolën dorë. Tahiri është me revolën dorë me setër krahve. Këtu ka dalë në vitin 1980-ën, sa ishte një legalitet, të më haqë që vendosë në pullë dhe tha unë e i gjallë nuk dërzuna, tha në shletvin 20, në shletvin 200, në shletvin 2000 trupa, tha Tahiri me e i gjallë. Nuk dorëzohet, shijet kjartë, tuj një mu babës dhe vetë, edhe faktikisht
Se edhe kemi ndihmu babes vet, i marrë ke qantën me fishek, marrë ke bomët, rëvullin. Arsenalin që ka pas vetë. Arsenalin e vetë, edhe ku që lojtë e ku... Po, ku gjina, une... moment ka pritë. Po, une, se ke gjallë nuk dorëzohë, nashu që gjithdoherë ka qenë i pregaditën për lirinë atë dhevët. Ka qenë i përcaktuar të jeni, ka qenë i përcaktuar me ko. Edhe gjatë besedave, si kur është thënë, dhe si kur mund të keni dëgjuar dhe ju, gjatë besedave nëhet me gjyshin e minin, me babën që kanë qenë përfarsus dy epokave, një Jazim Galicës, tjetëri i Shaban Palluzës, e ka projektu e vizionin e ti që edhe unë do të jemë pjesë e tyre. Më thonë, ka qenë i vedishëm rrugën, nuk ka qenë rasist të iri i futur levizje, po ka qenë me vedijet plot i frimzuar nga gjyshi baba dhe nga të rajo kohë e luftës për shlirim. Interesonin shumë bisedat, gjithë të herë rrëth luftetarëve, si ka luftuar se mbejta me shok, si u gjinë, qëfar armatimi kanë pas, a kanë mund me i rezistu, pastaj për Shaban Pollushën që ishte babaj tinaj, e të regon të babgjyshit dhe me thonë, qysh ka pështu popullatën, civila atje, pa i shfaros, qëtë neket, e ka qenë frimzimi tinaj, dhe me thonë gjithë të herë, edhe që të herë ka qenë një vendosën, ka qenë shumë i matur, ne kur që ndronim aty rrëthë të kula, të më thonë, në harë në rëkull, me ta, kishte dhe në dhëndë të shumë, sepse Tahiri ka qenë trierë i martun, mirë po nuk pat pat të ketë një djallë, pi tri nana që në 5 vojza. Edhe në dhëndë të shumë, edhe që të herë thashte, ishte dhe vizionarë, kur lëfton dhe ke që kjo anqa jo, tëna gazetat e botës kanë me shkru, te e jarëshin Gjibau, edhe Amerika dhe ke komen dhe gjumë. Edhe në thashëm, mërë, po dhe këto, nuk adis nga përthekoj ke, pas të ke, keni me mledhë dhe ke në kufshit gjallë, në me jetua, keni me mledhë shusha e shlemat policijës, edhe trunë të yne do shenje për rrëth kullës edhe për rrëth avlisë që do të vrasën. E ka projektu në trunën në vend, vizionën e ti e ka projektu rëthime dhe ka ditë pasoja që do të kemë. Fakti kështë qyshe tha edhe e beri. Sepse aty ka kalesha unë që shkojshtë në shkollë, mra pakullës ka ndohë këm po, sikur kryma në trunët policijës. E shlema e pa të marrë në për gardha të ofër e rëthkullës e ju shqeshëm. Qëhatë me ta. Pas ta e lirë fotot tjera që i ke qëllë të të nga shpigosh se ku janë, cilët janë. Filojmë me fotën e Beqirit periudën së ka qenë burë. Po, kja është një foto e babas që ka marrë në arhevë të Kosovës. Është foto kur është zonë dhe me hapi i Udbës, Sërbijës në Beogradit, grupi një legalitet që ka përnu për bashkime e tryve shqiptare, e i qutur vujtjet komptare, e i prin nga Bislim Tahiri dhe shukët e tjerë, është një grupë 7 antarë që kanë qenë. Qënë dhe në vitin 1957, me sëllë. 59, kanë rranë burë, dëmëhonë baba ka maj 2 vjetë në burë Gulljatokit. Bislim Tahiri... Ka fotografi e burgut Gulljatokit, po? Po, fotografi që vendzonë me pushën dorë, sepse këtë pushë e kanë rrujtë që në rrasë nevoje nga duhet për bashkim të rrujtë shqiptarë të apërdurëm. Do të nështë fotografie para burgut, gjatë kohë së ka qenë nëntarë? Po, së ka qenë nëntarë, pas të e dënua, fotot ka qenë për para. Kjo foto e dytë këtu, është foto me flamur në dorë, viteve 70, kur e ka martua dëlajnë Tahir Mehen. Ka dalë në fushat e zonëve të polacit. Kurse këtu është në foto, në vitin 1993, ka dalë në foto kur bëshin stërvitje, që gjushin me armë, me shokt Adem Jasharin, me Revolën Dur, Fadil Kodrin, Zenon Kodrin edhe Sami Kodrin. Në të malet e Kodralive aty afer. Këtu fotot të e kemi kërë këmë martu në vajzën, këmë pasë dhe më thonë në pritje në batën e Rifat Jashari,
të kula, aty në bërë të kulës, që më ndrështuë nga Ministria Kulturës. Edhe këtë Baci Rifat shijet të e njëzë valën për darsmen që e banën për vajzën. Edhe këtë një rreth, dhe me thonë i kryshve, i migjve që kanë arë për me marë vajzën. Vajzën e kam shku me ndrenas për një për të herë ndrenicës, këngëtarit një orë, mbjeme në qoraj. Janë foto që jesin kujtim, sepse jeta vazhdanë. Jeta nuk është gjithë luftë, po është luftë, është lirija dhe vazhdanë tutje. Mirë, atëre, falënderit shumë për bisedën, falënderit për gjitha këto që tu kanë kujtuar dhe shumë tjera që nuk kujtohen, dhe ma vonë do të thuash, po këdhe këte pëse nuk e thash, po këtu ndo të gjithve, se me një emision se kënë nuk mund shterën ato, jo me një, po edhe me saj sa emisionet tjera, po do të neftohemi kësaj radhe me këto që i thatë. Falënderit dhe njëherë. Falënderit dhe për jush, për ftesën, mirë vjeqë, mirë pafshëm. Të respektuar shikuesit të Ventilit dhe ju dëgjuesit Radios Kosova e Lirë, kjo është e biseda që zhvilluam me zotrin Ilir Meha. Mirë takoshim në emisionet e radhës.